Pas reagimeve të shumta nga bizneset, kryeministri Edi Rama deklaroi se në paketën e re fiskale nuk do të ketë rritje gjobash për biznesin e vogël. Gjatë një takimi në Shijak, Rama bëri me dije se gjobat do të vjet fishohen vetëm për biznesin e madh. Gjobat do të rriten po, e kemi parashikuar me paketën e re fiskale, deri në 10 fish për të mëdhejt. Për të mëdhejt që abuzojnë, ndërkohë që për të veçlit nuk ka rritje gjobash. Kryeministri justifikua sërish për largimet masive të shqiptarëve nga vendi, në një kohë kur ky eksod është kthyer në shqetësim edhe për Britaninë e Madhe. Atyre që janë emigracion, ju kemi ndërtuar shpinë, sepse unë janë i bindur që më herës sa vonë shumë kush prej tyre do filloj të kthehet këtu. Ky është një trend historik, e kanë kalu vendet e tjera për para nesh. Nena ka qëllu të kalojmë të fundit, sepse të fundit kemi dalë nga ferri i komunizmit dhe izolimit. Bëhet më mirë duke mos hedhur helm për ditë dhe duke mos e bërë pisë Shqipërinë në gjuhë huaj. Deklaratat e kryeministrit u bën gjatë takimit për hedhjen e shortit të rindërtimit në Bashkinë e Shijakut, ku Rama shfrytëzoi rastin për të rikonfirmuar si kandidat në zgjedhjet e 14 majit. Kryebashkiakun aktual, Elton Arbana. Unë sot dua t'ja them këtu kryetarit bashkisë që ne duam prap kryetar bashkisë.